E shi lutem qërë në kamë, po fillojnë pra. Filloj në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjt. Amen. Zoti qoftë me ju. Vllazër, motrën, një mënyrë të posaçme, sot lutemi për Albertin dhe Biankën, të cilët afrohen altarit të Zotit për me hyrën këtë lëshmëni të shenjtë sakramentare të kunorës martesës. Një mënyrë të posaçme të ndihmojmë me lutjet tona, me përkrahjen tonë, me dashninë tonë. Gjithashtu edhe na të përgatitemi me marrë Krishtin në zemër, sparit të kujtuar mëkatet tona, e tu penu për ta. Të lutemi. Veshtroj o Zot lutjet tona dhe në mirësin tënde qëndro me ata që pranojnë planin tënd për përhapjen e gjenisë njerëzore, që të bashkuar nga ti të kenë ndihmën tënde. Në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd që me ty jeton e mbretëron, në bashkim me Shpirtin Shenjt hy për gjithë shekujt shekujve. Amen. Ulu pak ne.
Lezimi letrës e partë, shën palit apostull drejtuar Korintësve, vëlezër, dëshironi dhuratat më shkëlqyeshmet dhe ja po ju diftoj më shkëlqyeshmen udhë, po t'i folja gjuhë të njerëzve dhe të engjëve, por të mos e kisha dashurinë, do t'isha për si bronzi që kumbon e për si cimbali që t'ingullon. Po ta kisha dhuratën e profecisë, të dije të gjitha misterit, të gjitha diturit, po ta kisha edhe fene plot me të cilin të mund të shëndroja ven maleve, por po të mungon të mu dashuria, do t'isha asgjë. Po të ndaj almosh mbar pasurin time dhe po t'ja jepja trupin tim të digjej, por po të mungon të dashuria, nuk do të mblen të asgjë. Dashuria është zemër gjerë, është dhimshme, nuk ka smirë, nuk matë në të malë, nuk krenohet, nuk është e pa njërzishme, nuk kërkon interesin e vetë, nuk hidhrohet, nuk e manë men të keqen, nuk i knaqet pa drejtësis, por i gëzohet të vërtetës. Arsiton gjishka, beson gjishka, shpreson gjishka, duron gjishka. Dashuria nuk mbaron kur. Fjala Zotit, falnderojmë hyun psalmi. Lum njeriu që e dron Zotin, lum njeriu që e dron Zotin. Lum njeriu që e dron Zotin që ec ullëve të tia, ti do të hash frytin e duarve tua, i lumit ti se mirë do të kalosh. Lum njeriu që e dron Zotin. Gruja jote e vneshte pleshme në dhomet e shtëpis sate, bitë tu pinjolla u liri rrëth tryzë sate. Lum njeriu që e dron Zotin. Apo e shese me qëfart mirash do të bekohet njeriu që e dron Zotin? Të bekov Zoti prej Sionit, e gëzof shfatin e Jeruzalemit në të gjitha ditët e jetës sate. Lum njeriu që e dron Zotin. Qërë Alleluja. Nëse e duëm njëri tjetërin hyumetit në ne, dhe dashuria ti në ne është të përsosur. Alleluja, alleluja, alleluja. Zoti qoftë me ju. Lezimi unë gjithi shajtë si pas shëngjonit, lëmëtëri qoftë ju o Zotë. Në atë kohë u tha Jezusi nxënësve të vetë, sikur se Ati më ka dashur mua, ashtu edhe unë ju kam dashur juve. Qëndroni në dashurinë time. Nëse i mbani urdhrimet e mia, do të qëndroni në dashurinë time, sikur se edhe unë që i mbajta urdhrimet e Atit tim, do të qëndroj në te. Ju thash këto që gëzimi im të jetë në ju, e gëzimi juaj të jetë i plotë. Kjo është urdhni im. Dune njani tjetrin, si kurse on ju desha juve. Fjala Zotit, lavdi që of ty o Krisht. Së fjallëve të njithë këshlim katët tona. Ullë pak në janë. Kërti dy zë Krishti, Albertën, Bianca, vlazën e motërën Krishtin. Dhe për mua është një knajsi e jashtëzakonshme që jam në celebranti i kësajt ceremonie të shajt të kunorës martesis, kurse celebrantët e sakramenit kunorës martesis, është Alberti dhe Bianca, mrena disa minutave, këta do të bajnë atë pohim para Zotit e para gjithve, se e pëlqejnë planin e Zotit, edhe atë plan që e pëlqejnë, jo vetën që e pohojnë edhe e dëshmojnë, por edhe që premtojnë se kam për të nej besnik, sin pasuni, sin vërfni, si mesmunjë, si meshnet mi e gjatë gjitha ditve të jetës tëne. Në atë moment, kur këta e bajnë atë exchange of the vows, i thonë këta, kur i bajnë premtimet e martesis, në atë është edhe sakramenti i kunorës martesis. Prej ati momentit e mas, këta bahen, si thonë të Amerikanët, a walking sacrament, të janë të kishë me thonë shqip, sakrament i mishnum. Është një prej ati në misterive të dashnisë Zotit. Nështë të kujtojtë kur Krishti u fletë apostove, fletë gjithë njëzve, vetën dy urnime që janë
rëndësishëm për jetën tonë, shëllbim për use. Një është me dashë Zotin me gjithë shkafen, e dyta me dashë të afërmin tonë, si kurse vetë vetin. Në këta dy thotë kretë për mblidhet mësimet e tia, dashë në testamentin e vjetën, dashë në testamentin e ri. Kretë misioni tia është të bazuar në të dy urnime. Më thënë njani, thëtë ashtë nuk ka njani maj rëndësishëm se tjetri, për asy se që ose e dojmë Zotin, si kur se thëtë edhe Shën Avgustini, një vend që ose e dojmë Zotin, është e pa mujtë në thëtë që me banë keq njëri një jetë. Pra ne në prej ati rrjedhin çdo gjahë që e kemi një jetë, e dashnin që e tregojmë për Zotin, atër është aja dashnia që e tregojmë për çdo krijes të ti që Zotin e ka banë të mundën për ne, për me jetu në këtë botë. E një mënyrë të posaçme, kur flasim për mikunore në martesis, flasim për këtë dashni. E kjo dashni është e veçantë, është e dallume prej dashnive tjera, si thojmë na, kishëm me pasë, është një prej atë në fjalëve që e përdorojmë e shpërdorojmë. Edhe njajtën fjale përdorojmë, për shemëll, me dash shpinë, me dash të kojshinë, me dash të atërë, me dash nanë, me dash babë, me dash grunë, me dash fëmijë, me dash... Dhe thonë që njajta fjale është për gjithçka. Vërtetë në Shqipë kemi një fjale, kurse në anglisht i dush me banë dy fjale, që përbajnë këtë dhe përplëtsojnë. Me dash, për shemëll, anglisht i ke that's to love, that's to will. Okay, këtë dyja. E njënën pa tjetërën nuk mund është për me pasë, dhe përplëtsimi i të dyjave është aja që ka është urdhë i Krishtit, du në njënën tjetën si kurse unë nuk kam dasht ju. Aja është aja agape, greqisht, që të me thanë, ajo dashnia që është mate për interesin e tjerve se sa për interesin tane. Nuk është se që kam përshtatët mu, për që ka duhet, që ka është e nevojshme në jetë. Aja është agapeu, se dashnia Krishti që të dashni matë malës mund me pas kush, se sa aje që e jep jetën e vetë për të afërmin e vetë, me thonë që e jep edhe vetin për të tjertë. E një mënyrë të posaçme sot, Alberti dhe Bianca, ja dedikojnë vetin njani tjetërit, por vërtetën të bëhat pohem para Zotit për njani tjetërin, ashtu jetën e të natër bashkëshortore, sakramentare, ja dedikojnë të naltit Zotë. Mërëna dhe disa minutave do të nezim edhe qiret që shëmbullojnë jetën e të në individuale, atër si kurse ata dy flakët që bashkojnë një flakë të vetme, në vërtetën tri, mush me thanë, se dhe qiri i kunores martesis, atërën ashtu t'jen jetën e të në e bashkume, e gëzume, në rriqume me dashni të Krishtit. Kër flasim pra për kunore në martesis, jemi të folë për këtë lidhje të përjeqme, që është sikur se lidhja jonë me Zotin. Sikur se Krishti thë që ka dasht kishën e vetë, ashtu burri dhe gruja duhet me dasht njani tjetrin. E të dy bahan një trupi vetëm, trupi vetëm është në ladë. Këtë mëre për shumë prindë kërë këqyri në ladin, si njani si tjetri e shëhë vetë vetin të. Aja një prej misterive të jash zakonëshëm. Zikur se thojnë edhe atë shumë mistik, që thojnë kur prindi për shemë dhe shef min, edhe e thret me emën, të shte ja pikpytja shef min. Për në qovë se shef min, kur e thret me emën, e shef një mërkullia të atër e shef min. Dhe me thonë që këta janë të misteri që vetën shprejnë mërkullit e Zotit i jetë dhënës në jetën tonë. E sot një mënyrë të posaçme, ai e bekon e shejtnon e jep një jetë të re të çiftit në jetën e tyre bashkëshortore. E sikurse në sakramentin e pagëzimit, se e kanë marrë këtë dashni të Krishtit i herën, në dashni të Krishtit që janë pagëzu, e janë rritë e janë banë të vedishëm, se çdo gjë që e ka në jetë e ka në dhuratë prej Zotit, në në vërtetën asë një s'ke në zgjellë, asë print, asë komë, asë vend se ku me linde, se kush me kene, gjitha ta, gjitha i kene dhuratë, gjitha i kene dhuratë prej Zotit. E aji që është njëri i përshpirëshëm, që hëndë pak në to fazët misterioze të praninë së Zotit njëtën tonë, me një herë e dikton, ose e venrejë një gjantë të tilë, që a thojnë të Amerikam të become aware. Kur ti bashkë i vedishëm për një gjantë të tilë, të bashkë edhe në kontakt me atë praninë të Zotit.
sikur se Alberti ashtu edhe Bianca që rrjellin prej një edukatës familjare i here, ashtu kishtare, atë gjithmonë aktiv rreth kishit, si njani si tjetri, e gjithmonë që e kanë një fjalën e Zotit, e kanë përvecuat fjalët e Zotit, atë çka e kanë përjetuar në familjet e tyre, ajo është ai përplotësimi, ajo është edhe përgatitja e tyre që e bën të mundën këtë ditë që sot ta paralterit në altë Zotit, i thojnë Zotit po, e i thojnë njani tjetrit po. Me atë bindje, me atë vedije. E lusim Zotin pra, si kurse aj i ka thirë, që të hynë këtë jetë të shajtë sakramentaret, kunores martesis, që jetë atë në tjenë gjithmonë egzume, e bekume, e shëjtnume, e frëmzume prej shpirtit shajtë, e që tjenë, me të vërtet shemull i gjallë, e inspirus, e frëmzus për njëri tjetrin, e që jetët të në të shënrisë dhe jetët e njëzve tjerë, e që Zotit t'i bekoj këta i hiren me atë me shnet të plotë, me jetë të gjatë, me shumë o latë, e si ku se thojmë na hisja juj u bafë një qytetë. Congratulations, God bless you. Thank you. Eshe i lëve qërë në kam, për filloj. Për të dashtën, këne janë kështë të pitë të Zotit që dashuria ju e të vëllosit prej Zotit me vullën e shajt para mashtusit të kishës dhe para bashkësis. Këtë dashni Krishti e bekon me begati, a i pasuron dhe i forcon ata që i ka shugru me pakzim, me një sakrament të veçan që njëri tjetë të jaru i besnikri në përheshme dhe të i marrë me veti dëtyra tjera të martesis. Pra ndaj, para kishës, po jë pësë për qëllimin tuj. Albert e Bianca, a keni arë këtu pashtë ngim, që me liri të plotë të veni kunor? A jeni të gachëm që gjatë tanë jetës tuj në martes, ta duoni dhe ta neroni njani tjetrin? A jeni të gachëm të pranoni prej hybë dhe dashni fëmijët dhe të edukoni si mas ligjit Krishtit dhe të kishës ti? Pra, mas e keni vendosë të lidhni kunore në shajtë të martesës, si luftër për fëtër e jepi njani tjetë dore në djathë. Alla shqiptarë që, very good. Let's get to hold it. Okay. Dhe para hyut e para kishës e tishpre në pëlqimin tuj. Albert hyre, Bianca në përsërit pas me jetë. Unë Alberti, po të martu i Bianca, për gruan time. Dhe për të premtoj, se do të arruaj besnikrin në të mira dhe në të vështira, në shëndet të mirë dhe në smundje. Do të dua dhe do të nëraj në të gjitha ditët e jetësime. Unë Bianca, për të marë ty Albert, për burin tim. Dhe për të premtoj, se do të arruaj besnikrin në të mira dhe në të vështira, në shëndet të mirë dhe në smundje. Do të dua dhe do të nderoj në të gjitha ditët e jetësime. Pëlqimin të ujë që e dyftuat para kishës, Zoti e pranof me mirësinë e vetë dhe ndikof në ju bekimin e vetë, se shka Zoti bashkon njeri ju mos guxoj të ndaj. Ajde. Zoti i bekoft e unazët që do t'ja jepi njëri tjetrin në shenjtë e dashurisë dhe besnikërisë. Në emër të Tatit, të Birit, të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Bianca, merre këtë unazë
Në shenjtë e dashurisë sime dhe të besnikërisë time. Në emër të Tatit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Albert, merë këtë nazë, në shenjtë e dashurisime dhe të besnikërisime. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Është do të nezim të dyqiri, si kur si theksova dhe në predikim, e këta janë qiri që reprezentojnë sakramenin e pagzimit që kanë marrë dritën e Krishtit në zemrët e tëne, a dritë të Krishtit sot këta e shprehin njëri tjetrit. Marrë dritën e Krishtit. Marrë dritën e Krishtit. Të është të dy, ju, i binja të dy qiri, e të nezë qirin e tret, gjithashtë të lutë me njajtën ko, si kur se të tri flaka që bahen në një flak të vetme, ashtu jeta ju e tjenë gjithmonë e unifikume, e bashkume, e bekume në Krishtin Jezus. Amen. Të shifik në të dy qiri. Okay, and say goodbye to your single life too. That's it. Very good. That's all we know, and deserve some music booker. Okay. For now. Thank you.
Të nxitën nga urdhri shëlbusi dhe si pas mësimit të ti hynërt, marëm gudzim të themi, ati yën që jënë qiel, shet nuk kjoft e emni jëtë, artë mretnia jote, u baft vëllnesa jote, si në qiel ashtë të ndhej. Buken tonë të përdiqme, ep në neve sot, e njenaj ne, fajt e mkatet tona, si njem na fajtor tanë, e mos në len më ranërt keq, po largona prej gjithë keq, ashtu kjoft. Tesh Alberti dhe Bianca u lëngjej për bekimin e martesis. Të lutemi Zotit për këta bashkëshortë të ri që ditën e martesës së tyre po i afrojnë altarit të Zotit, të kunguar me korpin e Krishtit, i lidh për herë dashuria për njëri tjetrin. O ati shejt, ti ke krijuar njeriu në përngjasimin tënd dhe krijove mashkull dhe femër, që burri dhe gruaja të bashkuar në trupën e zemër, ta kryjnë në botë detyrën e vet. O hy, ti për zbuluar synimin e dashurisë sate, deshe që në dashurinë bashkëshortore ta deftosh atë beslidhje që u denjove ta lidhësh me popullin tënd. Kështu, në sajet të domethënies së këtij sakramentit, në bashkimin martesor të besimtarve, deftohet misteri i dashurisë që e lidh Krishtin me Kishën. Po të lutemi shtrijë, o Zot, të djathën tënde me këto bashkëshortë të ri, me Albertin dhe Biankën, dhe ndiko fuqinë e Shpirtit të Shenjtë në zemrat e tyre. Bëj, o Zot, që në sakramentin e martesës të ndajnë me njëri tjetrin dhuratët e dashurisë sate, dhe duke qenë për njëri tjetrin shenja e pranisë sate, të bëhen një zemër e vetme dhe një shpirt i vetëm. Bëj, o Zot, që të kujdesohen për familjen e tyre që sot po e themelojnë, dhe bitë e tyre të edukuar me mësimin e Ungjillit, të përgatisin për antar të familjes sate qellore. Dhe njohë të abekosh këtë nuse që të plëcoj dhe tyrat si bashorte e nanë, e familjen e vetë të ngroh me dashurit të pastër dhe të stëlis me njëzit të këndshme. Shëqroj, o Zot, me bekimin tënë qëllër edhe dhanërën e ri, që t'i kryjë dënsisht dhe tyrat e veta si bashkëshort besnik e atë i kujdeshëm. O atë i shenjtë baj që pasi u bashkun para tejet në martes, t'i afrojnë të ryzës sate dhe t'ken fatë që një dit të bëhen pjestar të gostisë qëllore në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. O Zotë Jezu Krishti, u këtë thonë apostëve të tu, për e lë pacjen, për e ja pacjen time, mos e shikom katët tona për fejnë e kishe sate, jepi asaj si pas vullnetit të në pacjë dhe bashkim, të që jetë në mbretron në shekuj të shekujve. Amen. Pacja a Zotë i qofë për herë me ju, për e slakë dhe jep një shaj pacjen njëri tjetërit, peace be with you. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, që Krishti që një hyu, që ajë që shlyën mëkatët e botës, lëmë ata që në thyrën në gostinë e ti. O Zotë, unë nuk jam i denjë që ditë hërshmë për lazën tim, për thuj e vetëm një fjallë, shpirti jem dhe të shërohet. Dhe Shalberti dhe Bianca dhe të kungohen dhe ju tjetën, që si kushdo që jashtë përgatit për me marë kungimin shajt mundet, i hedë daj kungimin këtë anë, edhe mas i dajnë kungim këtë anë, vini për anësh edhe këtheni për anësh në bankat e juja, e lam i dizin rahat, atërën dalim prapë në këtë anë nëna për ata tje që dojnë mu kungun këtë anë. Thank you.
Christ. Salutami. Me fuqinë e këtij sakramenti bekojë o Zot martesën që ti vetë ke themeluar, ti bashkove këta bashkëshort në shoqëri të shenjtë martesore dhe ushqeve me korpin tënd, më e të qëndrueshëm në të njëjtën dashuri në për Krishtin Zotin ton. Amen. Tash Alberti dhe Bianca për kulin pa kryt, për bekimin e të në të posaqëm. Albert e Bianca, hyu ati jam shushëm, ju ruaj të qëndrushëm në dashurit të njëri tjetrit, që të banoj në ju paqa e Krishtit, et mos largohat kur prej familjes tuj. Amen. Në fëmijë paqe bekimin tuj, në mesin gushëllimin, dhe jetofshë me gjithken në paqë të vërtet. Amen. Qofshi dëshmitar të dashurisë e hyut në botë, që të mjertë e të vobekte të asprovojnë mirësinë tuaj, e një ditë t'ju pranojnë në banesën e amshur të hyut. Amen. Dhe të gjithë ju këtu të pranishëm, ju bekoft hyu i gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti i Shenjtë. Amen. Shkojmë paqë, ceremonia kreu, falenderojmë hyut. Jepi pra çiftit të ri dhe trokitjen, shaj urimit. God bless you. Congratulations. God bless you.
am strength for all the despairing.